Kjo pjesa këtu është e bllokuar. Kjo është pompa, kjo është rruga që vjen nga autostrada. Kjo pjesa këtu është e bllokuar. Përmes këtij kanali rreth 40 familje në fshatin Barbulloj e Vjetër kalojnë çdo ditë për t'u lidhur me pjesën tjetër të fshatit apo me qytetin e Lezhës. Bllokimi i rrugës nga një familje me pretendimin se kanë në certifikatën e pronësisë kanë ngritur në protest banorët të cilët kërkojnë nga bashkia e Lezhës zhbllokimin e rrugës në mënyrë që të shmangen konfliktet mes banorëve. Se vjen fëmia, bajnë nga tresh e vëjtën, se për rrugë e për vijen dhe e ndra, thot mija. Pra ne ju lutëm, lejmën një shqerjin, më zbanë investime më këto. Fut në kanal, se s'kena rrugë tjetër. 25 vjetë ka që ekziston kjo rrugë. Dhe fritës që kur e kanë tapi, zotni ekspert topograf të kanë gjerë 1.20 m, i kanë dhanë urdhën me e hapë, edhe ata gabim. Se në qofë se ti e di sa që është lojët ti si shtetë hape, po këtu ka hile. O, të mirët na, më për orë që, më për orë, dimi ta ujë, këtu në kanali me ujë, shëtë përmëtore, shëtë gra me fmije, shëtë nana me fmije, si ishën në kopë, shëtë në shkollë, unë zdi se ka do të kalujnë. Unë ka 20 vjetë si ka marrë këto. Në përmjet kësaj rrugë, kam bëjë kërit materiale shpejë, së s'kam njeftë rrugë qeter. Si kam 20 vjetë ka se ka marrë. Kjo nga ka bloko shumë. Kam folë si gruja me grotë me ta. I kam thënë, gojarisht, se nuk kam pas do kakieshe. I kam thënë, me qanë fëmija mi, kjo ka bloku vetë, fëmija janë bërë krahë mëra pa. Me qanë fëmija mi, unë se këshim lanë, jo me bërë vetë si nonë. Trego, sa banë shmimi kësaj rrugë, te japim për të shuëshem mos në arëta. Te habitëm sot që s'më kuptën, ta kam lanë rrugën me dalë. Unë thosh më leu, s'dalë me shizme me lizë. Unë shëjë kanal mukët me ujdimit, më leu me shizme nuk dalë. Si, kellan, mani, teli dritave këto, sa e të frenë beteli, na jeti robë më kërën. Kemi shku kryetarit bashkisë dhe në ka thanë, edhe në qoftë se e ka, me leta dhe ta shpërnsoje bashkia për nevojat komunitetit. Një kohë që është edhe që në shnetsore, plus asaj që jemi gati 30 shpijtë që qakullojmë këte. Për shemë, jam punëtor, punoj në ndërmore në usilës kanalizimeve, kur tjetë ujë mas shizmet për marë këtu ke kjo pompë, ose ke pompa tjera, ose në ndërmore që qkaj. Ose do t'i bidhë një 2 km rrokull për me shku, për me dalë në rrugë kryesore. Tani ne kemi shku edhe në prokurori, kemi shku edhe prokurori, nuk nga ka... Nuk ka këthyjnë e përgjizjet. Për kumë në birët më nga ka thonë që do t'a zhjidhin, do t'a bajnë, asë i gjanë s'kanë bajnë. Asë prokuroria, asë edhe në ke hipoteka kena shkue, edhe ata habitën me hartën që kena na, që ka hipoteka, këta habitën si ka mundësi. Realisht nuk e kuptoj arsyen pse njëri nuk kërkon bashkëpunim me ne. Ne e kanë ofru gjitha mundësi blerje, shitje për këtë copë rrugë që ka bloku me kalu, edhe detyrimisht i këtë copë rrugë në ashton disa kilometra ma shumë për të si rrëmëllak. Ne i në interesu ke bashkia, kena marrë një përgjigje jo pozitive dhe bashkia në ka drejtu të hipoteka. Nga hipoteka kena rritë me siguru një hartë të cilën disponojnë me vetë, ashtë originale, e cila pjesa e pretendume nga zonja që ashtë pronë e saj, ashtë pronë shtetë. Pra ti nuk mundesh me zaptu një pronë shtetë edhe ta përvetësosh. Ajo, aktualisht që flasim, ka një javë që ka fillu që që shifni ka fillu me bërë dhe punime. Unë nuk e di se kushta jepet leje punimin mes sezonit. Banorët disponojnë hartën originale të marrë nga kadastra, ku tregojnë se rruga është pronë shtetë dhe se është zaptuar në mënyrë të jashtëligjshme. Ata akuzojnë bashkinë e cila po favorizon familjen Boçi, që sipas tyre ka njerëz në pushtet. Të mushuarit thonë se kalimi përmes një kanali është shumë i vështirë, madje edhe me rrezik të madh pasi kabina amortizuar vën në rrezik çdo ditë jetën e kalimtarëve dhe sidomos fëmijëve. Liza Boçi, shoqja Pjetër Boçi. Pjetër Boçi, unë kam Zak Temin dhe ka qenë një njeri pa pam. Me ka kena tentue, kena ashtu një vlerë, i kena thënë ta paguaj në çështë sa jotja, ata mosh më një me bllokun, për me tan shokët ata kanë. Në asnjë mënyrë tha. Bashkia i kam qenë unë ai që e kam kërkuar kryetarin e bashkisë në telefon, i kam thënë do të vimë të takojmë sepse kena këtë hall. Tha hajde në filan ditë. Kena shkuar s'na ka prit. Dhe nuk u bën gjën sepse e morën vesh kush është. Nëse nuk zgjidhet ky problem, ne nuk do të ndalohemi pri kërkesë tonë. Në bashki, deri në kryeministri, kena pas plan me shku ke kryeministri. A rrezik këtu rrezikon energji elektrike, është shput disa herë, është shput tele, ka rënë rrjet. Foti i keqi në një, i fëmijëve tona, i diku i, një kalimtari, do të takoj rrjetin, e do të ketë pasojë më keq. Na kena hall edhe kena shumë problem këtë pjesë lëvizje, se na shkurton shumë rrugë edhe këtu kena kalu tash 25 vjet. Kena kërku nga hipoteka, nga bashkia, kena kërku zgjidhjen e kësaj çështje. Përderisa na përcjellin sa tek njëri sa tek tjetri.
Tash i përcjellish moshën e këtij 75 vjeç ose ti ti 70 ose babën tem tu 80 vjeç, ti përcjellish në përdyrë të institucione, un jam djalë i ri dhe suni një këtan ditën. Na do të reagojmë dhe do të organizojmë më shumë se që na tash, edhe do bëjmë përshkallëzim të protestës tonë, do dalim bllokojmë autostradën. Na kërkojmë nga bashkia verifikimin e dokumentacionit zonjës, matjen e tokës me çdo centimetër, edhe bashkia të përgjigjet për atë hartë që ne na ka dhënë hipoteka me vul AKSH-ja e drejtorisë Lezhës, për atë hartë të na përgjigjet. Banesa familjare të së cilës kanë bllokuar rrugën ishte mbyllur pa arritur të merrnim një shpjegim mbi pretendimin që ka ajo. Banorët thonë se nuk do të ndalen me kaq deri në zgjidhjen e problemit. Ata kanë para lajmëruar të tjera protesta dhe më të fuqishme deri në bllokimin e autostradës Lezhë-Milot.